Депутетët e Партисë Демократике hedhin akuza për çështje dhe vendime që i takojnë ekskluzivisht gjyqësorit shqiptar. Por faktet janë të qarta. Kjo mazhorancë, kysh në fillim të herës, ka folur për nevojën që drejtësia shqiptare të reformohet. Kur mazhoranca punonte për reformën drejtësi, opozita bojkotonte parlamentin. Dhe tani që po afron dita që reformën drejtësi të votohet, opozita po fillon sërish avazin e vjetër të bojkotit. Përse? Sepse është e qartë, mazhoranca e do reformën drejtësi, kurse opozita kërkon me çdo kusht që ta pengoj atë. Kush i kontrollon gjyqtarët? Mazhoranca që kërkon t'i kalojë ata në sit për të larguar të korruptuarit, apo opozita që i ka emruar vetë pjesën ndërmuese tyre e që sot kërkon t'i mbrojë? Ne nuk pritëm as prokurorinë, as gjykatën për të përjashtuar deputetin nga radhët tona. Ndërkohë që Partia Demokratike të ndalurit dhe të dënuarit e radhëve të saj për korrupsion i ka shpallur të persekutuar politik.